nga një ishull ku vendasit jetojnë në izolim të plotë dhe vrasin çdo që përpiqet i vizitojë, e deri tek një fshat të mallkuar ku banorët jetojnë vetëm deri në moshën 35 vjeçare. Këto janë vendet më të izoluara në tokë. Po sikur ju them se ka pasur një vend që nuk ka regjistruar kur një rast të vetëm me COVID-19. Ky vend është Nauru, që është republika më e vogël në botë. Është vetëm 21 kilometra katror në madhësi, gjë që është më pak se gjysma e sipërfaqes së Manhattanit, pra ky nuk është rekordi i vetëm që Nauru ruan aktualisht. Me vetëm 200 vizitorë në vit, është vendi më pak i vizituar në botë. Një nga arsyet e numrit të ulët të turistëve mund të jetë e kaluara katastrofike. Rreth 200 vjet më parë, evropianët zbuluan depozitat e fosfatit dhe e kthyen të gjithë ishullin e bukur në një minjerë masive. Por kur rezervat e fosfatit u shteruan në vitet 1900, gjithçka që lanë minjerat pas ishte një mjedis i shkatruar. Sot, tani Nauru është tokë jo pjellore dhe 80% e të gjithë ishullit është mbuluar me gurë gëlqëror. Minjera kontaminoi gjithashtu ujërat aty pranë dhe shkatroi shkrumbinë në ujor të lashtë koralor. Me qëra fjalat e kishujt, vendi ynë i ardhshëm është ishulli Sentinel i Veriut, ku njerëzit kanë jetuar në izolim të plot për shumicën e 30.000 viteve të fundit. Ishulli kontrollohet zyrtarisht nga India, por nëse do të pyesni njerëzit që jetojnë atje, ata me shumë mundësi do t'ju vrasin. Në fakt, ata do të sulmojnë çdo që përpiqet të hyjë në këtë ishull. Në vitin 2018, një fis lokal vrau një turist amerikan që u përpoq të vizitonte ishullin. 26-vjeçari John Allen Chow pagoi peshkatarët për ta transportuar atë në ishull. Peshkatarët e paralajmëruan të mos shkonte, por ai nuk dëgjoi. Me të mbërritur, ai u vra menjëherë me shi gjeta nga banorët vendas. Edhe grupet e tjera indigjene nga ishujt e afërt janë të kujdesshëm ndaj sentinelezve të Veriut. Ata kanë jetuar aq larg prej tyre saqë në këtë fazë ata nuk mund të kuptojnë as gjuhën e tyre. Në shekullin e 20, eksperti i Veriut, antropologu Trinoknath Pandit, kaloi dekada duke u përpjekur t'i arrinte. Ai do dërgonte dhurata si arra kokosi dhe fruta, dhe në vitin 1991, ai më në fund kontaktoi me ta. Ai nuk mund ta kuptonte gjuhën e tyre dhe komunikimi ishte i vështirë, dhe së shpejti, një djalë i ri bëri një gest për të thënë se do t'i priste kokën. Deri në vitin 1996, ata kishin ndaluar së dhuruar jeturata dhe Marina Indiane krijoi një zonë sigurie për të mbajtur larg vizitorët kurioz. Për sa u përket vendeve që nuk janë shumë mikpritëse për turistët, vendi ynë i radhës është Korea e Veriut, që është një nga vendet më të izoluara në botë. Pas përfundimit të luftës koreane rreth 70 vjet më parë, vendi u nda në Korenë e Veriut dhe atë të Jugut. Veriu bën një shtet komunist dhe u mbyll nga pjesa tjetër e botës. Ju mund të zotëroni një kompjuter vetëm me leje nga qeveria. Pastaj mund të përdorni vetëm disa faqe interneti të disponueshme që kontrollohen nga regjimi. Çdo informacion rreth liderit të vendit Kim Jong-un do të jetë propagandistik. Sipas medjave lokale, ai mund të drejtonte makina në moshën 3 vjeçare, ka zbuluar një ilaç që shëron kancerin dhe madje mund të kontrollojë motin. Vendi ka një klasë elitare të pasur dhe një klasë të mesme funksionale, por shumica e njerëzve në Korenë e Veriut janë të varfër dhe luftojnë për gjërat bazë. Në vitin 2020, Sky News raportoi se Korea e Veriut kishte urdhëruar qytetarët e saj të hiqnin dorë nga kafshët shtëpiake, të cilat do të përdoreshin si mish për shkak të mungesës së ushqimit. Udhëtimi ndërkombëtar është shumë i kufizuar dhe kushdo që viziton këtë vend është në mbikëqyrje të rrept. Ata me pasaporta të SBA-s dhe Koreas së Jugut zakonisht nuk lejohen të hyjnë, pasi Korea e Veriut i sheh këto vende si armiqtë e tyre. Shumica e turistëve vijnë nga Kina, një vend që është një aliat kyçi i koreano-veriorëve. Koreano-veriorët nuk mund të udhëtojnë lirisht nëpër vend, rastë që bëhet fjalë për udhëtime jashtë vendit. Që nga përfundimi i luftës së Koreasë, vlerësohet se rreth 300.000 kanë arritur të arratisen disi, por nëse ju kapin, mund të dërgoheni në një kamp apo edhe të vriteni. Më e keqja nga të gjitha, nëse arratiseni, është se qeveria do të përndjekë edhe familjarët tuaj dhe do t'i dërgojë në kampe. Pra, shumica e njerëzve janë të bllokuar në këtë vend të izoluar politikisht, me pak ose as pak kontakt me botën e jashtme. Nga Korea e Veriut në Afrikën e Veriut, Siwa në Egjipt është një nga oazet më të largëta në botë. Edhe pse pjesë e Egjiptit, rajoni ka gjuhën dhe kulturën e vet. Është një vend që mund ta vizitosh, por është shumë e vështirë ta arrish. Për të arritur në Siwa, duhet të marrësh një autobus nga Kairo, i cili kërkon afërsisht 9 deri në 12 orë udhëtim nëpër terrene të vështira dhe të largëta. Megjithatë, vitet e fundit, gjithnjë e më shumë njerëz po përpiqen të arrijnë këtë oazë të izoluar, pasi mori një nxitje masive turistike nga shpërndarja në Instagram.
Pishinat e oazit përmbajnë aq shumë krip, sa që uji është jashtëzakonisht i pastër dhe nuk keni nevojë të lëvizni për të notuar. Deri tani kemi vizituar vetëm vende që kanë klimë tropikale ose të ngrohtë. Por çfarë ndodh në veri? Mirë se vini në Itokortumit në Groenland. Ky vend është kaq i izoluar sa që hani i tij është quajtur hoteli më i largët në tokë. Nuk ka makina dhe nuk ka sinjale telefonike. Është pothuajse aq i largët sa mund të arrijë një turist mesatar. Groenlanda është një vend me popullsinë më të ulët për kilometër katror kudo në botë. Popullsia mesatare e saj është praktikisht 0.0 njerëz për kilometër katror dhe shumica e 57.000 qytetarëve jetojnë në kryeqytetin e saj, Nuk. Në Itokortumit, banorët kanë qasje në ngrohje, energji elektrike dhe Wi-Fi është i disponueshëm në zonën lokale rekreative. Mund të porosisni diçka në Amazon dhe përfundimisht do të mbërri me një avion charter i cili udhëton një herë në 2 muaj. Por nëse doni të shkoni edhe më në veri, mund të shkoni në Alert në Kanada. Është vendi i banuar më verior në botë, por të udhëtosh deri këtu nuk është e lehtë. Nuk është një fshat apo një qytet, por një bazë ushtarake për ushtrinë kanadeze. Sipas të dhënave të vitit 2018, aty jetojnë 80 persona dhe janë 800 kilometra larg komunitetit më të afërt. Kështu që edhe me avion do t'ju duhet të paktën 1 orë për të arritur në qytetin më të afërt. Por izolimi nuk është e vetmja gjë që e bën jetën të vështirë në këtë vend. Ka 24 orë diell në ver, por 24 orë errësirë në dimër. Prandaj do të kryeni një kontroll mjekësor përpara mbërritjes suaj dhe kushdo që vuan nga depresioni ose alkoolizmi këshillohet të mos shkojë. Ju jeni të kufizuar në 2 pije alkolike në ditë kur qëndroni atje. Gjatë dimrit, temperatura bie në -50 gradë Celsius. Nëse qëndroni jashtë për një kohë të gjatë në këtë të ftohtë, mund të humbisni vetdijen, të zhvilloni hipotermi dhe madje të vdisni. Relativisht afër qytetit të Alert ndodhet kampi Summit, një nga stacionet kërkimore më të largëta në botë. Qyteti më i afërt është pikërisht Itokortumit, të cilin e kemi diskutuar tashmë dhe që ka hotelin më të izoluar në botë. Por ajo që e bën këtë vend kaq të veçantë janë optika atmosferike super e rrallë dhe pazakont. Në kushtet të duhura, aureolat dhe qarqet e sipërme tangjente mund të vërehen. Stacioni shtrihet në një mal rreth 3.2 km mbi nivelin e detit, që do të thotë se zakonisht është i sigurt nga rind polar. Megjithatë, në vitin 2018, një ari polar vizitoi stacionin dhe të gjithë ikën në zonën kryesore, ndërsa të tjerët e joshën për të larguar duke përdorur makineri me zë të lartë dhe duke i dhënë ushqim. Ishte ariu i parë polar që vizitoi stacionin që nga viti 1988.